Kthehemi në pjesën e tretë, dashur miq. Me kërkesën tuaj e nisim me Inter Milan, diskutimi i madh për këtë ndeshje, e nisim direkt me Gzim Sinematin. Fitoi Inter në atë që do të ishte derbi i Champions me Milanin. Ti vetë që këtu ndahet shapi. Nuk ka logjik futbolli manush. Po un para ndeshjes mendoja se Milani do fitonte dhe do fitonte bindshëm. Dje pa me atë arbitrin me varin ndeshje, pa pam që hoqi kartonë të kuqe di olla të verdh, ai që një ato italianët të varin e kanë masakru fare. Ti ndryshon mendje. Dhe kjo ndodh. Del si legend. Patjetër. Ali, si mendon për varin? Jo, si mendon. Si legend. Si punë vetë. Je dakord, je dakord. Të pëlqen. Të pëlqen sepse po abuzohet shumë, ja. Del si legend. Shpushon. Abuzohet shumë, kam marrë këtu Shqipëri absolutisht, por edhe në Evro, bëhet si do, ja, fakti që ai ndryshoi kartonin, domethënë ai gjykoi që s'ishte në rregull. Ka pëlqen më shumë. Liverpooli, Manchester City ka skuadër. Po, tani më pëlqen Manchester City për momentin. Okay. Unë nuk jam shumë i lidhur, do të them që më pëlqen Liverpooli, se kjo është fare. Po, shoft me sezonën e kam këtë gjë. Se unë më shumë e fokusoj këtë lajm, jam piktore, këtu, po kur e heq këtë lajm, shoft me cilin lajm të sezon. Shefi, tregoni ai gol. Tregoni ai gol, ne gol të Mesit për Roberto Lian. Ta shohim bashkë me Red Jubin, ai gol të Mesit ata të dieshën. Të jashtëzakonshme, ky pasaj e bën jashtëtoksore. Kjo është para se të bëj shef njëra, apo e shofin. Shef gjithë ekranet. Ja ka dhe nga ato veprime që bën Ronaldo, kështu që edhe donohen do njëherë. Videot, diskutojmë pak gjestet e Ronaldos. Ju si gjest, është i dënushëm me karton të kuqe. Quhet provokim, pa diskutim. Edhe Ronaldo duhet kishte marrë karton të kuqe atë. Po më duket se do mund merret një mas. Sikur se duhet kishte marrë dhe Simeone, se ai e filloi si. Simeone mori gjithë mas për Simeone. Po jo, duhet ta ngjitë këtë aty. Rast, çka kemi ne vina. Kemi këtë rast me ka var aty ka çasa dy. Lutem. Ka shishin. Ska asgjë. Kemi në fundit. Çka keni mesazh për shqiptarët? Po mesazh që tha dhe Berti sa më shumë shkoni në stadium më mirë do jetë. Më të qeshur, më të qeshur. Më të qeshur, mos e merrni me stres. Shkëndijesh. Dhe në futboll, futbollistët ndihen më mirë. Shkëndija kam një mesazh. Mesazh. Po kampion do dalë patjetër. Ka mesazh. Jo seriozisht, dhe besoj se shpresoj që këtë vit me Shkëndijen synojmë të luajmë në minimumi grupet e Europa Ligës. Ashtu si çka bëret e Skënderbeu, po me Shkëndijen këtë vit besoj, sepse kanë 4 vite rresht që shkojnë në deri në play-off dhe nuk e arrim, por besoj se këto vit jemi skuadër më e kompletuar dhe kontratën ti e ke edhe për pak ande, ja? Po, kam edhe një vit tjetër, kështu që shpresoj që. Ali, si u ndjeve me ne? Jemi në fund fare. Do vish prapë tjetër? Gjithmonë jo. Kur dalim për sa kampion, na jepi premtim të kemi këtu në qeshar. Po serdi dhe shkojmë atje pasaj, shkojmë. Do të ndozim mirë. Dini atje ku jeti përballë anglisë. Ne si e papa. Unë kam gjitha kamerat, pa frikë, mund. Okej. Çuna javë mbar, ne vina gjithashtu, ishte gjithçka live Top Channel, ne takohemi javën sipër. Le të hënën që vjen në proces.